Kapitulli i dytë. Për para meje shfaqet një botë e re. Dukshëm, unë sapo përjetova një rilindje e cila më largoi të gjitha friksimet që ndjeja. Tani kisha një kuraj që nuk e kisha pasur kur më parë. Duke mos e marë parasysh faktin se vetja tjetër ende nuk ishte shfaqur, nuk e dija burimin nga të siguroja të gjitha fondet e nevojshme që kërkoja. Por kisha një besim absolut se parat do të më vinin dhe se shumë shpejt do të ishin në dorën time. Vetëm një herë ose shumë pak herë gjatë jetës ime, unë kisha përjetuar një besim të këtij lloji. Po përjetoja një ndjesi e cila një person nuk mund ta përshkruaj me fjalë një personi tjetër. Besoj nuk ka fjalë në gjuhën e çdo vendi të cilat mund të arrin ta përshkruajnë atë që ndjeva unë. Në fakt, vetëm ata personat të cilët mund të kenë kaluar përvoja jetësore të ngjashme mund të besojnë në këtë gjë. Fillova me njëherë që të zbatoj udhëzimet që mora. Të gjitha ndjenjat e mosbesimit që kisha se nuk do të arrija kur ta zbatoja atë mision të pamundur, tani më ishin larguar. Dal nga dal, fillova të rikujtoja në mendjen time të gjithë emrat e njerëzve që i njihja dhe që do të ishin në gjendje ekonomike për të më dhënë hua $25,000 që më nevojiteshin. Fillova me emrin e Henry Fordit dhe vazhdova me emrat e tjerë të listës prej më shumë se 300 veta. Gjatë kësaj kohe, vetja ime tjetër më thoshte vazhdimisht: "Vazhdo të kërkosh, mos ndalo. Momenti më i zymt i ditës është para gjumit." Kur kisha arritur në fund të listës me emrat e të gjithë të njohurve të mi, kisha humbur durimin dhe ndihesha e raskapitur. Për 2 ditë dhe 2 netë fjeta shumë pak. Vura truri në punë dhe hartova një listë me emrat të rinj. Pastaj u ula në koltukun tim, mbylla sytë dhe bëra një sygjum për disa minuta. U zgjova i trembur sepse më dukë si kur në dhomë shpërtheu diçka. Pasi mora veten, në mendje më erdhi emri Albert Peltonit. Bashkë me emrin e tij më lindi edhe një plan, me zbatimin e të cilit e dija se do të arrija sukses dhe do ta bëja zotin Pelton të publikonte librat e mi. Me sa mbaj mend, zoti Pelton ishte këshilltar i gazetës The Golden Rule, të cilën dikur e drejtoja unë. Në ndërgjegja e hidhit kishte identifikuar të njohurit, por kishte fiksuar vetëm këshilltarin e dikurshëm të gazetës së tij si një burim i mundshëm i parave që i duheshin. Impresionoheni çdo person që takoni ashtu siç ju impresionon ai juve. Asnjëherë nuk e dini dhe nuk do ta dini se kur një njohur juaj mund të bëhet një bashkëpunëtor në biznes. Duhet ta dini gjithmonë se rreth rrotull jush ka potenciale të mëdha. U ula para makinës së shkrimit dhe i shkova një letër zotit Pelton në meriden të Connecticutit, ku i përshkruaja planin që më ishte dorëzuar mua nga vetja ime tjetër. Ai më përgjigj me telegram se do të vinte në Filadelfia të më takonte në një nga ditët e ardhshme. Nuk vonoi. Kur erdhi, i zgjata dorëshkrimin original të filozofisë sime dhe i sqarova shkurtimisht se cili ishte mendimi im për këtë mision. Ai e shfletoi dorëshkrimin për disa minuta dhe ndaloi pak. Fiksoi sytë në mur për disa sekonda dhe pastaj foli. "Për ty, unë do t'i publikoj librat e tu." Nënshkruam kontratën, më dha si paradhënie për drejtën e autorit një shumë të madhe parash. I lash në dorë dorëshkrimet që ai mori me vete në Meriden. Nuk e pyeta fare se çfarë detyroi atë që të vendoste për të publikuar librat e mi, para se ai t'i lexonte dorëshkrimet e mia deri në fund. Por e di se ai fitoi shumë atë më dha parash nga votimi i tyre. Pasi botoi, më ndihmoi për shitjen e mira kopjeve të klientëve të tij në vende të ndryshme të botës ku flitej anglisht. Kur vetja tjetër të sjell mirësi. 3 muaj pas takimit me zotin Pelton në Filadelfia, para meje kisha një numër të madh kopjesh të librave të mi. Të ardhurat nga shitja e librave ishin shumë të larta se nevojat e mia. Ata libra u shpërnda në duart e studentëve të mi anëkant botës. Çeku i monetar nga shitja e librave të mi shkonte në $850. Kur e hapa zarfin ku gjendej shuma, vetja ime tjetër më thiri: "Të vetmet kufizime që ke janë ato që ti vendos në mendjen tënde." A ju tingëllon e vërtet kjo gjë, ashtu si shtingëllon dhe për mua?
Shumë herë, unë ja bërë armiku më i madh i vetes dhe pa pasur nevojë e kam lënë veten peng te mungesa e vetbesimit. Hilli kërkon që ne të gjithë të zbulojmë veten tonë tjetër, kështu që ne mund të arrijmë potencialin tonë maksimal nëse përpiqemi. Nuk jam i sigurt nëse e kuptoj se çfarë është saktësisht kjo vetja tjetër, por e di mirë se ai burr apo ajo grua që e zbulon dhe mbështetet tek ajo nuk do të dështoj asnjëherë. Një ditë Zoti Pelton erdhi të mëshite në Filadelfia. Në këtë takim, vetja ime tjetër më shfaqi një ide e cila e zgjidhi me njëherë problemin tim financiar. Në mendjen time erdhi ideja se mënyrat e tregtimit të automjeteve duhet të ndryshonin. Shitësit e ardhshëm të tyre duhet mësoni të shisnin makina në vend që të shërbeni blerësve të veturave të përdorura apo tregtarëve të tyre ashtu siç bëjnë shumica e tyre. Gjithashtu, ideja ime thoshte se një djalë i ri, i cili sapo ka përfunduar kolegjin dhe nuk di asgjë për marifetet e vjetra të tregtisë së makinave, mund të jetë person i duhur i cili mund t'i trajnoj dhe specializoj këta shitës të rinj. Ideja ime ishte aq e qartë sa që unë më njëherë mora në telefon menaxherin e kompanisë General Motors dhe i shpjegova shkurtimisht planin tim. Ai u impresionua shumë sa që më këshilloi të shkoja të takoja te kompania e tij në Philadelphia në jugore, që atëherë ishte në pronësinë e Earl Powellit. Shkova të takoja zotin Powell dhe i fola për planin tim. Menjëherë, ai më dërgoi me tren 15 djem që sapo ishin diplomuar në kolegj që ta vinin atë në zbatim. Të ardhurat e mia nga ky trajnim u bën më se të mjaftueshme për të përmbushur të gjitha shpenzimet e mia për 3 muaj të ardhshëm, derisa të filloja të vilja të ardhurat nga shitja e librave të mi, duke përfshirë edhe pagesën e asaj suite të shtrenjtë për të cilën në fillim isha konfuz se si do ta përballoja nga ana ekonomike. Vetja ime tjetër nuk më zhgënjeu. Parat për të cilat kisha aq shumë nevojë tani ishin në duart e mia në kohën e duhur. Para se të largohesha nga Virginia Perëndimore, isha i bindur se udhëtimi im për në Filadelfia ishte pas një kuptimi dhe ashtu siç më thoshte arsyeja ime atëherë. Ky mision ishte misioni i një të çmenduri. Që atëherë e deri në këto çaste, çdo gjë për të cilën kisha nevojë erdhi tek unë. Dhe kjo pa u penguar nga fakti se e gjithë bota po kalonte në depresion ekonomik, ku nuk ishte as pak e mundur të plotësoheshin të gjitha nevojat më të thjeshta e të domosdoshme të njerëzve. Ndonjëherë, arritja e gjërave materiale për të cilat kisha nevojë ka ardhur pak me vonesë tek unë. Por mund të them me shumë bindje se vetja ime tjetër gjithnjë më ka ardhur në ndihmë në udhkryqet që më dilin përpara dhe më kanë ndihmuar duke më treguar rrugën që duhet të ndiqja. Vetja ime tjetër nuk ndjek dikë tjetër. Ajo nuk një kufizim dhe gjithnjë gjen një mënyrë për të përmbushur ëndrat e dëshirat e tua. Ajo mund të përballet me një dështim të përkohshëm, por jo me një dështim të përhershëm. Për saktësinë e kësaj deklarate, nuk jam i sigurt se sa jam dhe për faktin se jam vetë unë që i kam shkruar këto reshta. Vetja tjetër mund të përballet me një dështim të përkohshëm, por jo me një dështim të përhershëm. Sa herë që e lejojmë një dështim të përkohshëm të ndikojë te ne dhe të na ngjajë si një dështim i përhershëm, ne duhet të mësojmë prej tij dhe të vazhdojmë përpara. Ashtu siç na thot vet Hilli, ai vetë u përball me shumë pengesa gjatë rrugës së tij, por çdo herë arriti të gjente burimin e një përfitimi më të madh dhe të shkonte drejt një suksesi edhe më të madh. Ndërkohë, unë sinqerisht presoj se miliona burra dhe gra të cilët janë prekur nga depresioni ekonomik në bizneset e tyre apo dhe nga përvoja të tjera të pakënaqshme, do të arrijnë të rimëkëmbem vetëm duke parë brenda vetes së tyre. Ky etniteti i çuditshëm, zbulim të cilin unë e quajta vetja tjetër, do t'i udhëheqë ata siç më udhëhoqi mua drejt atij burimi të fuqive i cili më bëri t'i tejkaloja pengesat dhe t'i mposhtja me mjeshtri vështirësitë në vend që të mbisundonin tek unë. Te vetja jote tjetër ekziston një fuqi aq e madhe që ti duhet ta zbulosh. Kërkoja atë me këmbgulje dhe jam i sigurt se do ta gjesh. Puna e Hillit u publikua gjatë krizës madhe ekonomike. Ai ndihmoi miliona njerëz në mbar botën që të gjenin shpresën dhe kurajon për të jetuar me besimin se ata do të gjenin rrugën e tyre drejt suksesit. Unë besoj se ka shumë paralele mes kohës së Hillit dhe kohës sonë sot. Është periudha e një stresi të madh ekonomik kur ne duhet të gjejmë vullnetin
dhe fuqinë brenda vetes son, me pasiguritë aktuale ekonomike, që njerëzit zgjedhin ose janë të detyruar të gjejnë rrugë të reja për veten dhe familjet e tyre. Duke ndjekur këto rrugë, shumë nga ata gjejnë suksesin e madh. Këta njerëz do të përbëjnë histori të mëdha të suksesit, të cilat ne do t'i lexojmë pas disa vitesh. A doni të keni dhe ju një histori të tillë suksesi apo ende doni të shikoni anësh jush? Dështimi është një bekim i maskuar. Si rezultat i njohjes me veten tjetër, bëra edhe një zbulim tjetër. Çdo problem legjitim, sado i vështirë të jetë, ai e ka një zgjidhje. Ky koncept mund të jetë i vështirë për ta kuptuar kur gjendesh në mes të një stuhie, por të dhënat në përgjithësi provojnë se ai është i vërtetë. Gjithashtu zbulova se burimi i një përfitimi është i barazflefshëm me përvojën e një dështimi të përkohshëm, apo dhe me një humbje që vjen nga një fatkeqësi. Dua t'ju inkurajoj se nuk e kam fjalën për lulëzimin e plotë të luleve të suksesit, por për farën, në rastin ton, burimin, nga e cila mund të dalë dhe të lulëzoj lulja. Farat për cilat ju flas nuk mund të vërehen gjithmonë, por ju duhet të jeni të sigurt se ato janë gjithmonë aty, brenda jush. Nuk pretendoj ta njoh dhe ta kuptoj mirë këtë forcë të pazakonte e cila më degradoi dhe më çoi në një varfëri dhe skami ekstreme, më friksoi dhe madje më lindi një besim tjetër i ri. Këtë besim të ri un pata privilegjin ta ndaja me dhjetra mira njerëz që ishin duke fjetur dhe arrita të ndihmoja ata. Ajo që di dhe them me shumë siguri është se një forcë e tillë erdhi në jetën time dhe un po bëj gjithçka që mundem që t'i bëj të tjerët të komunikojnë me të. Përgjatë një çerek shekulli të kërkimeve të mia për shkaqet e suksesit dhe dështimit, kam zbuluar shumë parime mbi të vërtetat. Ajo ka qenë një ndihmë shumë e madhe për mua dhe për të tjerët, por asnjë nga zbulimet e mia nuk ka ndikuar më shumë se sa zbulimi që çdo lider i madh në të kaluarën e tij, të cilën unë kam analizuar përpara se të arrij suksesin e tij, është përballur me vështirësi dhe dështime të përkohshme. Humbja dhe dështimi janë pjesë e udhëtimit tuaj drejt suksesit të vërtet. Që nga Krishti e deri tek Edisoni, burrat që kanë arritur më shumë në jetë, kanë qenë ata të cilët janë përballur me shumë pengesa dhe dështime të përkohshme. Me sa duket, kjo vjen si rezultat se inteligjenca e pakufishme ka gjithmonë një plan ose një ligj me anë të cilit i provon njerëzit duke i vënë përballë shumë pengesave përpara se t'u japë atyre statusin e leadershipit ose dhe mundësin që ata të ofrojnë një shërbim të vlefshëm për të tjerët, si dhe të jenë një model i rëndësishëm për ta. Unë vetë nuk do të doja kur që të isha edhe njëherë subjekti përvojës që kalova në atë natë fatlumet të krishtlindjes së vitit 1923, apo në atë mbrëmje kur poecia rreth e qarkas së shkolle në Virginia Njugore ku mund Afrikën në atë betejë të tmerrshme. E gjithë pasuria e botës nuk do të më tërhiqte aq shumë pas vetes se dituria që fitova nga kjo përvojë. Besimi mori një kuptim të ri për mua. Unë e përsëris prapë se nuk e di saktësisht se çfarë është kjo vetja tjetër, por di mjaftueshëm se unë mund të besoj verbërisht dhe mund të mbështetem sërish tek ajo në kohra të vështira për mua. Edhe atëherë kur aftësitë e mia të zakonshme nuk përputhen me nevojat e mia. Unë e përsëris prapë se nuk e di saktësisht se çfarë është kjo vetja tjetër, por di mjaftueshëm se unë mund të besoj verbërisht dhe mund të mbështetem sërish tek ajo në kohra të vështira për mua. Edhe atëherë kur aftësitë e mia të zakonshme nuk përputhen me nevojat e mia. Kriza e madhe ekonomike që filloi në vitin 1929, që ndryshe u quaj depresioni ekonomik, zhyti në mjerim me miliona njerëz në mbar botën. Por ne sot duhet të dim gjithashtu se kjo kriz, ky mjerim ekonomik, solli dhe mjap bekime. E keqja ati depresioni ekonomik ishte se ndihesh e i detyruar të mos punoje, por e rëndësishme se ky depresion ekonomik që më shumë ishte një bekim se sa dështim, i parë në ndritën e ndryshimeve që solli në mendjen e atyre që u prekën nga ai. Kjo gjë është shumë e vërtet për një përvojë të tillë e cila arrin të ndryshojë shprehjet e njerëzve dhe i detyron ata të kthehen e të shohin brenda vetes për të gjetur aty zgjidhjen e problemeve të tyre.
E keqja e atij depresioni ekonomik ishte se ndiheshe i detyruar të mos punoje, por e rëndësishme ishte se ky depresion që më shumë një bekim se sa dështim i parë në ndritjen e ndryshimeve që solli në mendjen e atyre që u prekën nga ai. A tregohet i ashpër hilli këtu, apo ai shikon se pas shkakut të menjëhershëm që solli shkatrimin ekonomik, rezultatet e dhura shpirtërore erdhen nga një krizë e vërtet? A mund që vuajtjet e tua ekonomike të jenë më shumë një bekim se sa një dështim? A mund që një vështirësi ekonomike, si që është humbja e punës, të jetë një bekim i maskuar? Ndoshta po, nëse rezultati është zgjimi i shpirtit të sipërmarrësit dhe nxitja e tij për krijimin e një biznesi të ri. Koha që kalova në Arati, në Virgjinia Perëndimore, ishte dënimi më i ashpër që mora në jetën time. Por kjo përvojë më solli bekime në formën e diturisë nevojshme, e cila më shumë më kompensoi vuajtjet që kalova se sa më kushtoi në të ardhmen time. Këto dy rezultate, vuajtja dhe dituria e fituar nga ajo, ishin të pashmangshme. Ligji i kompensimit, të cilin Emersoni e përkufizon shumë qartë, bëri që ky rezultat të vinte natyrshëm dhe të ishte i nevojshëm për mua. Ralph Waldo Emerson na sqaron shumë qartë ligjin e kompensimit. Nga çdo gjë që keni humbur, ju keni fituar diçka tjetër. Dhe nga çdo gjë që keni fituar, ju keni humbur diçka tjetër. Në një artikull gazete në 8 janar 1826 ai shkruan: "Tërësia e asaj që ne njohim është sistemi i kompensimit. Çdo defekt i shkaktuar në një mënyrë rregullohet në një mënyrë tjetër. Çdo vuajtje shpërblehet, çdo sakrificë përmbushet, çdo borx paguhet. Çfarë mund të më rezervojë e ardhme që të mund të zhgënjej me ndonjë dështim të përkohshëm? Sigurisht që këtë unë nuk mund ta di, por di si do qoftë se asnjë përvojë së ardhmes nuk mund të më lëkund aq shumë sa kanë mund të më lëkundin ato të së kaluarës, sepse tani arrita të njohë së paku veten time tjetër. Që në çastin që vetja ime tjetër më mori në kontroll, unë fitova një dije mjaft të vlefshme, të cilën jam i sigurt se nuk do ta kisha zbuluar asnjëherë, derisa mua më mbizotronte etniteti i vjetër i frikës. Por unë mësova se ata që përballen me vështirësi në jetën e tyre, të cilat ndoshta duken të pakapërcyeshme, nëse nuk din të veprojnë siç duhet, më mirë do të ishte ti të kalojnë këto vështirësi duke i harruar për një kohë të caktuar dhe të ndihmojnë të tjerët që kanë probleme të mëdha. Vlera e të dhënit përpara se të marrësh. Jam i bindur se asnjë përpjekje që bëjmë ne për ata që janë në ankth s'mund të mos marrë një shpërblim adekuat. Jo gjithmonë shpërblimin mund ta marrim nga ata të cilët i ndihmuam ose ju gjendëm pranë. Ai mund të vijë dhe nga një burim tjetër. Unë mendoj se kur një njeri ecën në hijen e lakmisë dhe kopratësisë, urrejtjes dhe frikës, nuk mund të marrë nga vetja tjetër e tij dobinë e përfitimeve. Por në qoftë se gaboj në nxjerrjen e këtij përfundimi, unë mund t'ju them me bindje të plotë se kam nderin e madh që jam një njeri i cili e gjeti paqen e mendjes dhe lumturinë përmes një pikpamje që ishte e panjohur më parë. Do të parapërqeja më shumë që të gaboja dhe të isha i lumtur se sa të isha i sakt dhe i palumtur, por kjo pikpamje nuk është e gabuar. Për sa kohë kam marrë marrëdhënie të mira me veten time tjetër, jam në gjendje të gjej çdo gjë asent për të cilën kam nevojë. Por mbi të gjitha, kështu arrit të gjej lumturinë dhe paqen mendore. Çfarë mund të arrij më shumë një njeri? I vetmi motiv që më frymëzoi të shkruaja këtë libër ishte dëshira e sinqertë për të ndihmuar të tjerët, duke ndarë me ta fatin tim të jashtëzakonshëm i cili u bë pjesë e qenjesime në momentin që zbulova veten time tjetër. Me shumë entuziazëm them se ky fat nuk mund të matet vetëm me përfitimet materiale ose financiare që unë mora, sepse ai është më i madh se të gjitha këto përfitime së bashku. Pasurit materiale dhe financiare kur kthehen në termat e tyre likuid bëhen të matshme si zërat e bilancit bankar. Bilanci bankar nuk është më i fuqishëm se banka. Pasuria tjetër për cilën po flas nuk matet vetëm me përfitimet e qetësisë mendore dhe kënaqësisë që merr, por ajo shfaqet edhe tek ata të cilët besojnë te fuqia e lutjes. Vetja ime tjetër më detyron mua që të përqendrohem me synimin tim dhe të harroj planin tim ndërkohë që lutem. Me këtë dua të them se nuk mund të arrijmë objektivat materiale pa bërë plane.
Ajo çfarë duhet të them është se fuqia e cila i shndërron mendimet e njeriu ose dëshirat e tij në realitet e ka burimin e saj nga inteligjenca e pafundme, e cila di më shumë për planet e dikujt se sa ai vetë që lutet për këto dëshira. Ndoshta nuk do të ishte mençuri e madhe, po ta shikosh këtë gjë nga një anë tjetër. Kur lutesh, ti beson mendjes universale dhe i jep asaj planin tënd, i cili bëhet objektivi kësaj lutjeje. Përvoja ime me lutjet më ka mësuar se i gjithë subjekti lutjes është plani. Ai arrin objektin e lutjes përmes një mjedisi natyror dhe material. Plani shndërrohet në të mira materiale dhe jo materiale, vetëm fal përpjekjeve dhe punës sate. Unë nuk di ndonjë lloj lutje e cila funksionon mirë në mendje të trupulluar, qoftë edhe në një shkallë fare të vogël nga frika. A është lutja pjesë e jetës sate? A i beson Zoti që të dërgoj planin më të mirë dhe më të përshtatshëm për arritjen e objektivit të lutjes sate? A i beson se plani i yt të jetë i suksesshëm ti duhet veprosh? Një mënyrë e re lutjeje. Që nga koha kur u njoha me veten time të jetën ndryshoi dhe mënyra se si lutesha. Unë zakonisht lutesha kur isha në gjendje të vështirë. Tani lutem para se të jem në një situatë vështirë. Tani lutem vazhdimisht. Tani lutem jo për të pasur më shumë të mira dhe bekimin në jetën time, por gjatë lutjes falenderoj Zotin për ato që më ka dhënë. Unë zbulova se ky plan është më i mirë se i vjetri. Inteligjenca e pafundme nuk cënohet as pak kur unë falenderoj Zotin dhe tregohemi njohës për bekimet me të cilat u kurorzuan përpjekjet e mia. U lumturova jashtëzakonisht shumë kur e provova së pari këtë plan. Lutjet e mia kishin dalë falënderime pa fund për gjithë shka që kisha dhe zotroja. Kështu unë zbulova se sa shumë fat pas kam pasur, por nuk isha mirë njohës për të. Për shembull, unë zbulova se zotroja një trup të shëndosh i cili asnjëherë nuk është prekur dhe dëmtuar seriozisht nga ndonjë sëmundje. Unë kisha një mendje e cila ishte e balancuar shumë mirë me arsyen që zotronte. Unë kisha një imagjinat kreative me anë të cilës mund të ndihmoja dhe të shërbeja një numri të madh njerëzish. Ndjehesha i bekuar që trupi dhe mendja ime ishin të gjithë dhe kishin të gjitha liritë që dëshiroja. Dëshira ime për të ndihmuar të tjerët ishte shumë e madhe, kështu që zbulova se lumturia, qëllimi më i lartë i njerëzimit, qëndron aty në pritje për ta arritur, edhe nëse ishte kohë një depresion ekonomik ose jo. E fundit, por jo më pak e rëndësishmja, unë zbulova se kisha pasur privilegjin dhe isha afruar inteligjencës së pafundme ose synimit që kisha për të falenderuar për gjërat që zotroja ose që kërkoja, por më shumë për të falenderuar atë që ishte bërë udhërrimi im. Një inventar ose për llogaritje pasurive personale të paprekshme mund të jetë një ndihmë e madhe për çdo lexues të këtij libri, pasi ai mund të zbulojë tek ta një vlerë të paçmuar. Ne të gjithë duhet të bëjmë një inventar të bekimeve dhe të mirave në jetën tonë, si dhe të falenderojmë për çdo dhuratë që na është bërë. Kur jam në një pikë kritike atë vështirë në jetën time, mendoj për familjen time, shokët dhe bekimet që sollën në jetën time. Është rruga më e shpejtë e cila është vendos më larg në kohë pengesat e mia të përkohshme. Disa shenja që i anashkalojmë. E gjithë bota pëson her pas herë ndryshimet i arzakonshme, sa që miliona njerëz në këto raste i mbërthen paniku, brenga, dyshimi, pavendosshmëria dhe frika. Më duket se tani ka ardhur një kohë ideale për ata që gjenden në kryqëzime të jetës së tyre, ku të mbushur me dyshime, përpiqen të njohin veten tjetër të tyre. Të gjithë ata që bëjnë këto përpjekje do të arrijnë të gjejnë atë që kërkojnë vetëm nëse marrin një mësim nga natyra. Vrojtimi i natyrës do të tregojë se yjet e përjetshmërisë shkëlqejnë atë në vendin e tyre të zakonshëm, se dielli vazhdon të lëshojë poshtë rrezet e tij të ngrohta duke bërë të mundur zhvillimin e jetës në tokë. Uji fillon të rrjedhë nga lartësitë e maleve, zojt dhe kafshët e tjera të pyjeve gjejnë ushqimin e tyre të zakonshëm dhe ajt të nevojshëm për ta në natyrën e të tjerë. Një ditë e frytshme lind nga një natë shlodhëse. Një verë gjallëruese vjen pas një dimri aktiv. Stinët shkojnë e vinë dhe kështu vazhdojnë të zëvendësojnë njëra tjetrën me saktësinë më pashme, njësoj si para vitit 1929, kur filloi depresioni i madh ekonomik. Kjo, në realitet, është vetëm imagjinatë e mendjes së njerëzve të cilët ndjejnë frikë. Vërejtja e këtyre fakteve të thjeshta të jetës së përditshme mund të jetë një ndihmë, një piknisje atyre që dëshirojnë të mbizotrojnë frikën me anë të besimit.
Nuk jam profet, por me shumë modesti ju them se mund të parashikoj nëse një individ ka fuqi ta ndryshojë gjendjen e vet, kur ai ndryshon së pari natyrën e besimit që ka. Pasi publikoi librin Mendo dhe Pasuroj në vitin 1937, Napoleon Hill filloi të shkruante Poshtja e Djallit. Përmes intervistës së tij me djallin, Hill zbulon dhe na shfaq atë se si djalli mund të udhëtojë në të njëjtën kohë me ju, mund të bëjë një copë rrugë bashkë me ju dhe se si ju mund të ndizni veten tuaj tjetër dhe jo vetëm të përzini djalin nga jeta juaj, por gjithashtu edhe ta fuqizoni atë për të arritur suksesin tuaj më të madh. Edhe pse puna e tij është një temë e përsëritur mbi rëndësinë që kanë transformimet e mendimeve nga frika në besim, ajo është shumë e dobishme për ne. Të mos e ngatërojmë fjalën besim me fjalën dëshirë. Nuk janë e njëjta gjë. Se cili nga ne është i aftë të dëshirojë të ketë përparësi financiare, materiale ose shpirtërore, por besimi është e vetmja fuqi e sigurt, fal të cilit një dëshirë mund të kthehet në besim dhe një besim në realitet. Një njeri për të përfituar një të mirë materiale ose jo materiale duhet të dëshirojë dhe të përjetoj duke pasur në qendër të vëmendjes së tij besimin se do ta plotësoj këtë dëshirë konstruktive të tij. Mendja e tij vepron mbi mendimin mbi zotrues ose mbi dëshirën më të spikatur. Nuk ka asnjë përjashtim nga ky fakt. Kini kujdes në atë se çfarë mbi zotron dhe mbush zemrën tuaj pasi patjetër që edhe kjo gjë do të jetë e juaja. Besimi është hapi i parë drejt arritjeve të mëdha. Nëse Edisoni do të kufizohej vetëm te dëshira e tij që ta shfrytëzonte energjinë dhe të ndërtonte një llamp inkandescente elektrike, një zbulim ky që i solli njerëzimit shumë komoditet, do të kishte mbetur një sekret i pazbuluar i natyrës. Ai e hasi më shumë pengesa dhe e quajti punën e tij një dështim të përkohshëm për më shumë se 10.000 herë përpara se të zbulonte këtë sekret të natyrës. Më në fund arriti të kryente zbulimin e tij, sepse ai besoi se puna e tij duhet të bëhej vetëm ashtu siç po e bënte dhe kur nuk u dorëzua derisa e gjeti përgjigjen. Edisoni zbuloi shumë sekretet e natyrës, në atë kohë u quajtën mrekulli. Kjo sepse ai e deshi fizikën më shumë se çdo kusht tjetër, deri në atë kohë dhe sepse ai në këtë fushë njohu veten e tij tjetër. Ai arriti në zbulimin e këtij sekreti të madh të natyrës duke shpalosur aftësitë e tij. Asgjë arsyeshme nuk është e pamundur te njëri i cili e njeh dhe mbështetet mbi veten tjetër të tij. Atë që një njeri e beson si të vërtet, patjetër që do të gjejë një rrugë për ta bërë të tillë. Lutja është një mendim i lirë, që ndonjëherë shprehet me fjalë dhe me zë dhe ndonjëherë shprehet në heshtje. Unë kam parë gjithashtu se lutja në heshtje është pa aq efikase njësoj si ato që shprehen me zë. Nga kjo kam dalë në përfundimi se është gjendja mendore e njeriu, faktori që përcakton se kur një lutje funksionon dhe kur një lutje nuk funksionon. Koncepti im për veten tjetër të cilin jam munduar ta përshkruaj është ky. Ajo simbolizon një afrim të ri me inteligjencën e pafundme, një afrimitet me vetveten, të cilën njeriu mund ta njohë duke përzier bashkë besimin dhe mendimin. Kjo është vetëm një mënyrë tjetër për të thënë se unë tani kam besim të madh në fuqinë që ka lutja. Gjendja mendore që ne e njohim si besim papritmas shfaqet si një shisë gjashtë me anë të së cilës njeriu mund të komunikojë me burime të fuqisë dhe të informacionit. Kjo i te i kalon 5 shisat fizike që kemi, këtu na vinë në ndim kërkesa tona. Me zhvillimin e shqisës son të gjasht, një fuqi e pazakont na lejon të supozojmë se Mosval është një ëngjël mbrojtës i cili na hap në çdo kohë dyert e tempullit të diturisë. Shqisa e gjasht na shfaqet përafërsisht si një mrekulli dhe nuk ngjason me diçka që kemi përjetuar ndonjëherë më parë. Mua më duket kështu, sepse nuk arrita kuptoj mënyrën me anë të së cilës vepron ky parim. Kaq ditë ju them që ajo është një fuqi ose një shkak i parë ose dhe një inteligjencë e cila përshkon çdo atom dhe materie dhe përfaqëson çdo energji të perceptuar nga njeriu. Kjo inteligjencë e pafundme e shndron lisin në një plep, bën ujin të rrjedh poshtë nga lartësi të ndryshme si rezultat i ligjit të gravitetit. Shndron ditë natën në ditë, dimrin në verë, çdo gjë që ndron në vendin e dur dhe në marrëdhënie me gjithçka tjetër. Kjo inteligjencë ndihmon që dëshira e një njeriu të shndrohet në një shërbim ose në një send konkret. Unë ju siguroj për këtë sepse kam eksperimentuar me të dhe kam përjetuar edhe vetë.
për shumë vite me radhë, një herë në vit, unë bëja një intervar, inventar personal për veten time. Në këtë inventar, synoja të gjeja se sa pengesa kisha kaluar, se sa dobësi kisha treguar dhe të sigurohesha se cili ishte progresi nëse kishte ndonjë që unë kisha bërë gjatë një viti. Pjesa që flet për besimin është e vlefshme të lexohet disa herë, sepse përmban mësime themelore të hillit sa i përket lutjeve. Besimi, sipas tij, është shkica e gjashtë ose fuqia shpirtërore që mundson një njeriu të arrijë sukses nëse ai zbulon shkakun kryesor të të gjitha gjërave me përshkrimin e tij ndaj Zotit. Hilli është praktik ose shkencor për besimin kur thekson rezultatet e prekshme të tij. Në librin Tre hapa largarit, bashkautori im dhe unë diskutuam për ekuacionin se si duhet të shkojmë te suksesi personal i cili na zbuloi rëndësinë e besimit. P plus T hera hera plus F baraz me ekuacion për të arritur suksesin tuaj personal. P plus T her Sh her V plus B ekuacioni i suksesit tuaj personal. Duke kombinuar pasionin tuaj me talentin, por duke bërë edhe shoqërimet dhe veprimet e duhura, ju keni gjetur përbërësit më të rëndësishëm të suksesit. Por kjo ndodh kur ju kombinoni të gjithë komponentët me një besim të fuqishëm në vetvete dhe arrini në misionin tuaj se ju në të vërtet keni zgjidhur ekuacionin personal të suksesit.